Në Shëngjin do të aplikohet një sistem ndryshe i menaxhimit të mbetjeve gjatë këtij sezoni turistik. Përgjatë Brekdetit nuk do të ketë asnjë kontener mbeturinash, por njësitë e shërbimit do të nxjerrin mbetjet të paketuara pas mesnatë dhe do t'i marrin mjetet e pastrimit. Ky fakt është bërë i ditur nga kryebashkiaku Pierin Ndrev gjatë një takimi që zhvilloi me operatorët turistik në Shëngjin. Ndrev paralajmëroi masa të ashpra ndëshkimore deri në bllokim aktiviteti për subjektet që nuk do zbatojnë rregullat e vendosura. Do hiqen kazanat e plerë, koshat e plerë të mbeturina, po themi nga zonat e plazheve. Do ngelen vetëm tek familjarët në qendrat e Shëngjinit që janë autokton. Në orën 12 të natës deri në 7 të mëngjesit do nxirren në një vend trotuar ku ju do ta caktoni vetë ose personalisht ose duke u bë 4-5 biznese bashkë ose 10 biznese bashkë në një pikë ku në orën 12 dalin. As edhe një rast tjetër para orës 12 nuk do të lejohet që mbetjet të dalin jashtë bizneseve. Ata biznese që do kapen duke hedh mbeturina para orës 12 natës. Do të gjobiten. Një herë, do të gjobiten dy herë, të tretën herë, me i task force që do ndërtohet, do të blokohen, dhe veç shriti si biznese që kontribuojnë negativisht në turizm dhe janë docet të ambjetit të rrezik potencial për smundje. Në momentin që personi do të dokumentohet, do kalojë për njëke penale. Në mënyrë më kategorike, askush nuk mundet të lëvizë dhe të bëje gjërat pa kontroluara dhe mbeturina dhe dalin të paketuara në qese. Me këtë sistem menaxhimi, Bashkia Lerë synon të eliminojë ndotjen dhe të krijojë një mjedis sa më të pastër për pushuesit gjatë sezonit turistik në Shëngjin.